Familjeve shqiptare nuk do t'u mungojë energjia elektrike gjatë festës së ndërrimit të viteve. Operatori sistemi të shpërndarjes së energjisë elektrike ka bërë një plan masash për të ndërhyrë në kohë në rast të defekteve të mundshme që nxiten edhe nga konsumi i lartë i energjisë. Lambi Miti, përfaqësuesi OSSH, teksoi se në vëmendje do të jetë furnizimi me energji për institucionet e rëndësisë së veçantë. Për të siguruar dhe garantuar furnizimin e energjisë elektrike të gjithë konsumatorëve, sigurisht duke filluar nga ata të rëndësisë veçantë që janë spitalet, burgjet, edhe gjithë pjesa tjetër e 1.200.000 abonentëve që ka kjo kompani. Dhe plani masave konsiston në dy drejtime, në drejtimin e parë nga ana teknike ku për të gjithë rrjetin dhe janë numrat që unë ju thash, është bërë remonte, janë evidentuar nyjet kritike, janë eliminuar dhe është ndërhyrë në këto nyjet kritike, dhe kjo është dhe pjesa teknike, dhe pjesa tjetër që prapë është shumë e rëndësishme, është pjesa organizative. Në gatishmëri do të jenë mbi 1400 punonjës në të gjithë vendin, ndërkohë që kushtet atmosferike në vend parashikohen të mira. Ne në teren, edhe në qendër, janë rreth 1490 punonjës, të cilët 190 janë në stacione, pjesa tjetër janë në drejtoritë rajonale, ku sipas ndarjes territoriale që kemi ne kemi 11 drejtori rajonale, 17 janë këtu në qendër. Momenti që mund të ketë një problem, një shqetësim, një ndërprerje të energjisë elektrike, reagimi të jetë i mirënjohshëm, në mënyrë që koha e kësaj ndërprerje të minimizohet dhe të zvoglohet në minimum. Dhe në vijim, unë po ju them që gjatë kësaj jave, që kushtet atmosferike janë pa diskutim të rëndësishme në sigurimin dhe garantimin e furnizimit me energji elektrike, gjatë kësaj jave që edhe ditën në vijim pak a shumë kushtet atmosferike do jenë të njëjta. Gjatë festës së ndërrimit të viteve, konsumi i energjisë në vend regjistron nivelin më të lartë të gjithë vitit. Kjo pasi shumë familje e kanë energjinë elektrike e burimin e vetëm të ngrohjes dhe gatimit.